pastër, të rregullt. Janë gjithkohë full. Gjithkohë. A di kjo kuzhina, se kom në kuzhinë më ina. Akull, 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 akull. Po s'kisha kohë, jam gjithmonë plot me punë edhe tani kjo e bërë më. Që ajo kishte nevojë. Po ke shërbimin, po ke cilësi. Normal. Nuk shikon njeri, jo po buskuqin, jo po xhuxën. Absolutisht. Bile, bile, kisha më thanë, ka merr një plus kur është pak kështu e vjetër, po thonë. Po, njerëzit e dojnë se e kërkojnë, po ta përsëris sepse Sasha u ngrite apo do vish prapë, po. Faleminderit. Se mos janë dy. Tamam. Hmm? Këta i kanë ne s'i kemi. I ka nda zoti punë. Kush do na di sot sipas jush? Kush do na bëj grime? Unë mendoj mos vjen prapë ndonjë Suela sot. Sua? Do e bëjnë në rotacion? Po jo, se jo, se kaloj si në rotacion. Po, po. Ashtu. Njëherë mish, njëherë peshk. Po, pa e shpejt. Shacu. Më fal. Çfarë? Kur gjumë në gjumë kesh? Tani më duket erdhi zarfi. Urdhëro, urdhëro. Kush e ka? Për mirë, jo. Jo, jo, ka, ka, ka. Jo, na e ka. Fermer! Ose... Sot për ju të Ideja është që është trend të tjera tradicionale janë në Itali, në Itali, në Itali, në Itali. Ma ne kur futesh në në o zona i kanë futur në çdo lukë. O ka shumë aty. Jo, jo, ka shumë nuk janë qenë. O restorante më hanë. Ka të hamë, ka të Erdhi zarfi. Erdhi? Erdhi zarfi. Sa gjë rrini këtu jemi? Ja sa ishin të gjë. Mund t'ju bëja dhe që të çoheni. Mos bëni kështu si. Jo. Po, po, do mbyllet, do i mbylli Liri. Let's see. Atëherë, të dashur fermer, janë gjithë? Po. Prit vi dhe Gresa. Gjysma janë një kam mrena, një kam jashtë, po gjithë jena. This is my little brother George. Boshe kështu si firma forta. Ju qosha la, më dash. O sa i dua. Mika, hajde brenda. Hajde brenda. Është bë me fëmijë Pepa ajo kjo, po? Po. Me motër. Me motër, me fëmijë. It's my favorite. Jemi me fat. Kaq po them. S'na ka ardhë. Moza. Jemi me fat. Se do na rregullojnë. Unë Donën e kam kuptu kur i kam thonë Akilit më Erdhën gjithë? Se jam kam thonë kjo gotë ka perspektivë. Erdhi Gresa, bravo. E gjete? Mbyllet dhe këtë Iliri, edhe... A, duhet mbyllet dhe ajo dera. Edhe të gjithë dalin jashtë. Ça do bëjnë ato mren? Ja, po vjen. Edhe të lexoj. Po jo, të pritet. Prita, pres të atë. E ma mirë, si do qoftë duhet, duhet me qenë. Nënti i vërtetë. Toni. Nina, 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 nina. Të nina, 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 nina. Tash jemi tu prit Sonin. Aman thërrite i çik Sonin Visi. Jo, ishte kem ka maru. Ishte duke u la. Të dashur fermer. Sonte është puntata e nëntë e spektaklit Ferma VIP. Aga ju fton të bëheni gati për një natë të gjatë dhe të mbushur plot surpriza. Për për t'u kujdesur për të gjithë ju, vjen skuadra profesioniste që unë e adhuroj, Global Woman Beauty. Dove sono le tazze? Ku janë këto kantinën e parë? Edhe i ka fala unë veten. Disa herë. Këto s'kanë qufe, jo. Këtë me. Unë hëngra palaçinka të zua gjë. Ti kështu di, me këtë bluzë. Ishin shumë të mira. Me tuta. Kështu na shohin edhe para gjysmë ore para prajmit na shohin kështu pas të dyshim, Po, sikur e s'ishim di ne. sa mirë që kemi një ambient tjetër fare nga këtu se edhe ne ndihemi pak më ndryshe që Dhe, sikur po bëhemi shkojmë atje, gati po. sikur po ikim diku Po, shkojmë atje. paktën. Se kështu kur bëhet këtu në living je kështu sikur po tallesh me veten tënde. Aha. Dy pjatat e mia. E, a të hahet? Kujt i hahet prap? Se kam prap, po s'po më hahet më. Hahet njeriu? Jo. Tani si ta bëj make-upin? Oh. Jeta është shumë e vështirë. Kam nevojë për një përqafim. Është rregull. Kështu që. Çka ke jo? E më mirë do më. Harroj komfortin. Po thosë gjithë Harroj kashmir. O, zot! O, falë gjithë sa. Gjella ishte bërë shumë e mirë. Po, mirë. Herën tjetër do të ta bëjmë të mirë. Jo, jo, ishte bërë shumë e Shi mirë. qa s'kishim? S'kishim verë për ta shumë ishin. S'kishim salcë domati e bëmë me fresta. S'kishim dhe atë paprikën, atë